Këtë vit, për shkak se festat e fundvitit përkuan me ditët pushim në kalendarin e administratës publike dhe institucioneve shtetërore, puna do të rifillojë më datë 5 janar. Por ndryshe ndodh me portin e Durrësit, me më të madhin në vend, me shlundrimit të tragedive me pasagjerë automjetit, të cilat gjatë ditëve të fundit të vitit ishin me dopje kors, ka rifilluar puna me aktivitetin përpunues të madhërave për këtë vit. Që ditën e djeshme, si pas autoritetit portual Durrës, si pari në aktivitetit përpunues për këtë vitëri kalendarik, e ka hapur anija tregtare Frojdi 2, e akostuar në orën 10:05 të mëngjesit në molin numër 2 të portit të Durrësit. Ndërsa tragedet kanë rinisur lundrimet normalisht, si pas orareve të parashikuara, duke u akostuar në terminal në orën 7:45 dhe 7:55 të mëngjesit të djeshëm.